Edhe unë i thash që a kom fjetu një me ty, ata kom thonë një ndjenjën që kom pas për për ty. Sipas asaj që kom pa unë, asnjëherë nuk ju kom afru Elonës pas shumë sa që më ka afru ajo mu. Unë ju kom afru në raport shoqëror. E nëse ajo E ka po e ndryshe. ka po ndryshe, u duf ma thonë prej fillimit. Se unë tek e fundit e kuptoj Elionën nëse mendon që çdo afrimitet që ja jep, ose çdo vëmendje që ja jep një mashkull, që me shfrytëzu, të pas parasysh historinë e sajna që është shumë fresh, edhe vetë sa u dal, ku unë një, sa do që e shpresë nuk është prej dej dikun, sa do caktuar e shfrytëzune. E di që ka plak që aloj vemin, amo Po që ata dhe unë ta thash edhe dja sot kur ta thash, që mos mundet më po në opinion qëto, që në një mënyrë ose tjetër po mundohesh me shfrytëzu qëtë hapësira, vëdem. Po. Ama jo, s'është ashtu. Unë edhe bisedat që kum pas me to, kum pas gjithmonë të dhënë këshilla rreth problemeve të sajna. S'është që këna fol diçka deep në sen rreth neve ose me ndonjë tjetrin. Okej.